përsëri bashk, do të vijojmë ashtu siç u thash më herët, të flasim për listat e prezantuara nga tani më zyrtarisht Partia Socialiste dhe Partia Demokratike të dy pjesët, Alibeja i Berisha, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si përfaqësues ose si kandidatët e tyre në zgjedhjet lokale të 14 majit. Siç u thash dhe më herët, në studio jam me dy gazetarët e Euronews-it, Eksiola Sheu dhe Ardit Hoxha. Ardit, nuk besoj që të bëta çevi tani se me Eksiolën me listën e tyre, se duket që ishin edhe më gati se dorëzuan edhe më herët Partia Socialiste. Pati një mesazh nga Velia në momentin që e përmendi, tha që të kuptohet sa gati jemi, kemi ardhur ta dorëzojmë më herët. Çfarë të tërheqi vëmendjen? Në fakt, e para gjë që më tërheqi vëmendjen është kandidatura e Endri Fugës. Në fakt, nuk pritej që zoti Fuga të kandidonte ose të paktën gjatë gjithë qeverisjes socialiste ka qenë gjithmonë në backstage dhe ka qenë krau i djathtë sa i takon çështjeve mediatike të kryeministrit Rama, por duket se këtë radhë ka zgjedhur që të jetë në mënyrë aktive në politikë dhe jo pas kuintave, duke filluar me Bashkinë e Tiranës dhe nuk e dim nëse aspiron më tej përveç Këshillit Bashkiak të Tiranës dhe kjo do mbetet për tu parë ndoshta gjatë viteve në vim. Ish drejtori i Agjencisë për Media dhe Informim, Endri Fuga është një nga risit e kësaj liste, duhet thënë, por gjithashtu pjesë e listës që ditën e dieshme u prezantua nga drejtuesi i qarkut të Tiranës për Partinë Socialiste, njerësh kryebashkiak dhe kandidati i Partisë Socialiste në Tiranë Rion Veliaj, janë edhe 8 zëvendës ministra. Detyra u lejojnë që të kandidojnë dhe të mbajnë postin si e zëvendës. Si zotit Kadia për shembull. Po, siç është rasti i zotit Kadia, nëse më lejon do e nisim me zëvendës ministrën e parë, e cila duhet thënë që udhëheq edhe listën e Tiranës. Më shpjego diçka. Me zënjë Romina Kuko, e cila në fakt i ka gëzuar këto poste edhe më herët dhe gëzon dhe postet të tjera në qeveri. Në momentin që kandidohet në këtë lloj forme, i humbet postet e tjera, mund të vijoj të ketë ato? Mund t'i vijoj etiketa jo, detyra ja lejon vetëm një ministri, nuk ja lejon detyra që të ketë paralelisht një detyrë tjetër. Siç ka bërë deri tani. Në listë në vendin e parë, pra udhëhiqet nga zonja Romina Kuko, më pas kemi të tretën Megi Fino, e cila është zëvendës ministre e jashtme, vijojmë më tej me një tjetër zëvendës ministër është Julian Hodaj, po ashtu në listë është Hantim Bonati, zëvendës ministre, Vjollca Brau, zëvendës ministre, Enio Civici dhe Besart Kadia. Pra, janë në total 8 zëvendës ministra, të cilët duhet thënë janë në zona të sigurta nëse mund ta konsiderojmë të tillë, pasi gjithë qarku, gjithë bashkia e Tiranës, pra Këshilli Bashkiak i Tiranës ka në total 61 mandate dhe Partia Socialiste të paktën i synojnë gjysmën e tyre. Në mënyrë që të ketë shumicën do duhet të ketë të paktën 31 dhe thuajse të gjithë zëvendës ministrat i fundit është i 30 i Besart Kadia janë në një listë nëse mund ta konsiderojmë të sigurt. Të paktën Partia Socialiste ditën e dieshme zoti Velia i tha që synojmë 40 mandate në Këshillin Bashkiak, kjo do të mbetet për tu parë, por 30 mandate është një listë e sigurt nëse mund ta konsiderojmë. Por pjesë e kësaj liste në zonë të sigurt gjithmonë flasim sa i takon mandateve, kemi Aldrin Dalipin, i cili është kryetari i Këshillit, kemi Eridial Saljanin që njihet si avokat dhe përfaqësues ligjor i Partisë Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, po ashtu kemi edhe zonjën Sonila Qato, nëse e kujtoj ka qenë ish drejtoresha e autoritetit të Gorë Shqiptar, por kemi edhe ish deputete zonjën Reme Lala që ka qenë dikur tek PDU-ja dhe kaloi pastaj tek Partia Socialiste, të përfshirë gjithashtu janë arkitekt, jurist, sjell në vëmendje zotin Plaren Dreca. Po ashtu ka një detaj të rëndësishëm. Po, tek zoti Plaren Dreca, besoj e di se çfarë do përmend. Po, rastin e deputetit. Rastin e deputetit, sepse në rast se largohet zoti Ahmetaj, atëherë do të ishte zoti Plaren Dreca? Jo, do të ishte zonja Dallëndyshe Bici. Por Dallëndyshe, por është e kadastra zonja Bici. Kështu që dhe besimin e kryeministrit Rama nuk besoi se do ta lëjë më një anë dhe do ta shkel duke marr karriken e deputetes. Atëherë? Atëherë do të jetë zoti Plaren Dreca. Mbetet për të parë gjithmonë nëse do të kemi zhvillime se nuk ka kështu probleme tek PD-ja. Ka probleme të tjera. Se tek PD-ja kanë probleme të tjera. Jo, po buzëshe për një tjetër arsye në fakt sepse ju po flisni me if. Me nëse gjithë po, kryeministri Rama nuk i pëlqen shumë këto diskutimet me if. Nëse, jo, kryeministri Rama tha qartë, isha unë gjykatës, do ishte zgjidhur ky problem, kështu që besoj është i qartë në këtë pjesë. Emër tjetër interesant janë nga bota e sportit. Po, këtu më qendro, se këtu dua të pyes dhe këtu do ta bashkoj pak dhe Arditin. Zoti Gazmend Paja, në listën e Partisë Socialiste, Ardit, Eksiola, ndërsa Arditi, ka dhe partia, ose më sa koalicioni, në mos gaboj, Julian Deda. Ka aktorët e vetë, sigurisht edhe koalicioni bashkë fitoj, më është Julian Deda, më i spikaturi dhe më i njohuri,
pasi ka edhe personalitete të tjera të pothuajse të gjitha fushave, duke filluar nga sporti, mjekësia. Kush është nga sporti në listën e Bashk Fitojmë ose nëse ka Partia Demokratike Zyrtare, po nuk e di. Po, tek Partia Demokratike Zyrtare është më e lehtë për ta identifikuar një sportisht. Sportisti është ish kapiteni i Tiranës, Gentian Muça, është i dyti. I cili kandidoi edhe për deputet në 2021-shin, po, ishte në lista të kandidatëve për deputet, tek lista e koalicionit Bashk Fitojmë, që në fakt është një shkrirje e kandidatëve të Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë, në fakt sportistë nivelit lart, le të themi të njohur, siç mund të jetë Gentian Muça, nuk dallojmë ose unë të paktën nuk kam arritur dot të shquaj gjatë këtyre orëve që kemi pasur në dorë listat dhe kemi parë emrat. Cilët janë sportistët tek Partia Socialiste, Eksiola? Ish futbollisti i kombëtarit shqiptar Redi Jupi është në listë sigurt në vendin e 16. Pra, nëse nuk gaboj, është aktualisht ndar i Këshillit Bashkiak, zoti Jupi. Nëse nuk gaboj. Është bëhet fjalë për një rikandidim. Po, ndoshta bëhet fjalë për një rikandidim në fakt për zotin Redi Jupi, kjo është e vërtetë. Në Partinë Socialiste, nëse flasim pra për aktorët, më the që është zoti Gazmend Paja dhe sportist Redi Jupi. Redi Jupi, të paktën nga lista e sigurt, nëse mund ta konsiderojmë për një vend në Këshillin Bashkiak. Pra deri në vendin e 30, po themi. Deri në vendin e 30, pasi që të ketë shumicën, pra majorancën në Këshill Bashkiak, do duhen 31. Okej. Po, Ardit, diçka që të tërheq vëmendjen në listën e Bashk Fitojmë, e di ku dua të fokusohem? Tek disa emra që ndoshta spikasin më shumë ose tek ata 10 të parët. Unë fillimisht do të nisja duke qenë se edhe Eksiola nisi me një ish zëdhënës medias, që është ish zëdhënës i kryeministrit zoti Fuga. Unë do nis me ish zëdhënësin e presidentit, zotin Blushi, që gjithashtu është i renditur në Mosgaboj, janë të dy të shtatët. Në vendin e 6 është Endri Fuga. Zoti Blushi që nga një vend më poshtë është i ikas kjo pastaj, po ishte ashtu. Është i renditur i shtati dhe elementi i parë në fakt, më pas do kaloj dhe do vi tek përgjigjja pyetjes që më bëre, renditja që kanë të gjithë kandidatë të paktën deri tek vendi 30. Unë kam arritur të bëj një dallim mes kandidaturave, pra nëse lista niset me Elir Ali Mehmetin që është propozim i demokratëve që mbështesin zoti Berisha, vijohet me dy kandidatura të Partisë së Lirisë. Silva Caka, Brahim Lari, më pas dy kandidatura të Partisë Demokratike, gazetarja e njohur Beti Njuma dhe ish drejtues Arben Tafaj, më pas janë dy kandidatura të tjera të PL-s, Frojda Kërpaçi dhe Blushi, vazhdojmë sërish me dy kandidatura të PD-s, Ilda Zhulali dhe Dorian Teliti, më pas sërish dy PL-ja Ana Azizaj dhe Artan Di Stafa. 12 dhe 13 janë propozimet të PD-s, Albana Kepi dhe Jonathan Pano, sërish PL-ja Riona Bigjo. Jonathan Pano është djali i pastorit Akil Pano. Po, është kandidon është i 13 dhe mund të klasifikohet pjesë e listës së sigurt të. Ka qenë pjesë edhe asaj tryeze pak ditë më parë për ta kujtuar për ata që na ndjekin, ka qenë pjesë tryezës për familjen ku ishte prezent zoti Meta. E vërtet. 14-15 janë dy. Pra kam përshtypjen Jonathan Pano duhet të jetë një është propozimi i Partisë Demokratike. Jo, është propozimi i Partisë Demokratike. Okej, në rregull. Është pak e vështirë në fakt. Në tryezë, jo, nga që ishte në tryezën në Metën, mendova që mund të ishte një propozim i tij. E vërtet, e vërtet, por nuk duhet harrojmë edhe lidhjet apo kontaktet që të paktën gjatë kohëve të fundit të jati i Jonathan Panos ka pasur me Partinë Demokratike apo edhe në tryezën që ka organizuar zoti Berisha. Por edhe në aktivitetin e tij në rrjetet sociale, edhe më tej është më shumë i lidhur me Partinë Demokratike. Por ka përcimet në gjykimin tuaj profesional, figura më të njohur të Tiranës, cila listë? Nuk po them ajo e Eksiolës dhe Arditit, po them ajo e zotit Veliaj apo kjo e Bashk Fitojmë. Ku po themi ka më shumë figura që qyteti i njeh? Po padyshim qeveria, për shkak sepse një pjesë e tyre duhet thënë Sidorela janë aktivisht, pra në qeveri, kemi 8 zonë poste, pra, kanë poste publike dhe njihen. Ndoshta është pak më disavantazhuar Partia Demokratike dhe Partia Liris për shkak sepse janë në opozitë dhe ndoshta mund të jenë figura pak më pak të njohura, nuk do doja me një kontribut por, pak janë përpjekur që emrat emrat kryesor në fillim nuk kanë ditë mendim, ka përshtypjen Arditi, po. Mund të kemë edhe një ditë mendim, pavarësisht se do them tjetër gjë, unë mendoj se kjo pyetja, përgjigje kësaj pyetje mund të dalë në dy forma. E para, mund të bëjmë një matje të prezencës në rrjetet sociale
po themi të 30 të parëve të kësaj liste. Jo, këtu kam shumë qartë, më mjafton të marr emrin e parë, Ilira Limemetish, më njohur se zonja Romina Kuko, që është e para në account tjetër, ë. Këtu për shembull mos flasim. Zoti Blushi me fugën besoj që aty. Okej, nuk po ndahemi. Zoti Limemetish pak të mbati përqendrimin e fushatës gjatë kohës që mori pjesë edhe në primare, dhe u deklarua se do të ishte një nga kandidatët e mundshëm të partisë. Ose barometri Euronews-it mund ta ndihmojë nëse do mund të bëjë. Pandemia është më e njohur, ndoshta mund të japim si ide tek barometrit ata shtrojnë si pyetje këtë se cilët janë ndoshta më të njohur për Tiranën. Diçka e fundit përpara se ju falenderoj të dyve ka të bëjë me arditin fakt, jo? Me zotën Enkeleda Libea, ju drejtua pyetja, pse nuk ishe kandidat në disa qytete, apo u të rojqe për shkak të debateve brënda partisë, për konsiderojmë, me zonjë Irita Tabaku, apo Gjekmarka e të tjerë me ratë. A i lë dhe i diku një fatur, Alibeja i Berishës, në rast se ka rezultate jo fort pozitive në zjedhje, duke i thënë, unë nuk juran gartë, të kishe kandidatin. Mund të konsideronim kështu lënje fature nga zotja Alibeja i trejt zotë Berisha, nëse nuk do të nëzirte asë një kandidat. Por kjo futje e pjeshme, pra në disa bashki dhe garon me kandidat Partisë Demokratike, në disa bashki të tjera nuk kandidon, në fakt është pak e vështirë për të shpjeguar, pasi, okej, mund të evitoj dëmi në Shkodrë, fjala vjen, po mund të shkaktoj dëmi në Lezhë, mund të evitoj dëmi në Durrës, por e shkakton dëmi në Kamës. Ska njerëz, Alibeaj, apo presioni që u bën brenda partisë? Shiko, unë nuk mund të them që nuk ishte njerëz, pasi në të shkuar ne kemi pasur dhe partia akoma dhe më të vogla se Partia Demokratike Zotit Alibeaj, që të paktën 61 kandidat apo listën e me 1600 kandidat për këshillin bashkiak mund të gjenden njerëzit. Nuk është ai problemi. Problemi më i madh i Zotit Alibeaj është të gjejë ushtrin në thonjza të gati 14.000 njerëzve që do i duhen për ditën e zgjedhjeve. Janë komisionerët e qendrave të votimit dhe komisionerët e qendrave të numërimit dhe këtu nuk po fus fare numrin e lartë të vëzhguesve që zakonisht partiti kanë. Por, afro 14.000 njerëz, Zotit Alibeaj i duhen në datën 13 maj që t'i ketë në dispozicion në datën 14 maj. Eksiola, a duke cikur Rama deri diku e ka nisur pak ato takimet në zonat të ndryshme, në qytetet të ndryshme, duke dhënë mesazhet. Më herët ishte zoti Blendi Klosi në studio, i cili tha po, në fundjavë Rama ka qenë në Vlorë, kemi diskutuar në lidhje me porositë e fundit që Rama është duke dhënë për para datës 11 prill kur nis fushata. Cili është angazhimi, po themi, i drejt për drejt, i çdo kryetari qarku, a do të ketë mbledhje në ditët në vim, brenda Partisë Socialiste, një ndarje detyrash, a është gjithçka e qartë? Dhe ku konziston dhe qëndron roli i zotit Arben Ahmetaj në një moment të tillë kur nuk thirret në mbledhje? Të bëj fushat. Po e nis nga fundit paktën, zoti Ahmetaj gjatë kohëve të fundit nuk është parë shpesh në parlament, duhet thënë se gjatë javës kaluar, gjatë gjithë ditës ne kemi raportuar edhe së bashku, nuk ka qenë prezent dhe është ka mbritur në parlament vetëm gjatë orarit kur do duhet që të votoheshin projekt ligjit, pra gjatë mbrëmjes, ndoshta për të shmangur edhe të gjithë interesin mediatik kohët e fundit për të. Deri më tani nuk ka një angazhim konkret të zotit Ahmetaj, ose ne të paktën publikisht nuk kemi arritur përmes rrjeteve të tij sociale të shohim një angazhim në një njësi të caktuar në kryeqytet apo qytete të tjera. Nuk dihet nëse zoti Ahmetaj do të marr pjesë apo jo në mënyrë aktive duke mbështetur kandidatin e kryeqytetit, duke qenë se është zgjedhur edhe deputet në kryeqytet. Por duhet thënë se Partia Socialiste është në mënyrë të vazhdueshme në terren dhe këtë duket se ka pikë të fortë dhe ka treguar me kalimin e kohës dhe e njohin si një pikë shumë të fortë si tash pak më herët të gjithë antarët e Partisë Socialiste, por të paktën në mbledhjet e grupit që kryeministri ka zhvilluar u ka tërhequr vëmendje deputetëve duke u shprehur se duhet të angazhohen në këto zgjedhje pavarësisht se nuk janë zgjedhje për ta, nuk janë zgjedhje për parlamentin dhe për deputetët, por do të mbajnë përgjegjësi për rezultatin e zgjedhjeve në zonën që mbulojnë. Dhe ky besoj është një mesazh shumë i qartë për të gjithë deputetët, të cilët ndoshta një pjesë e tyre zgjedhin që të jenë në terren dhe ndoshta janë më pak të pranishëm në publik, por punën më të madhe e bëjnë në terren atje ku duhet për të siguruar vota në fund të ditës, sepse këtë qëllim kanë në mënyrë që të qeverisin dhe të vijojnë të qeverisin. Por të paktën mesazhi është për cilël dhe pritet që në vijim të ketë edhe mbledhje të vazhdueshme të kryesisë Partisë Socialiste dhe një rol të rëndësishëm kanë edhe drejtuesit e qarqeve, ata të cilët kanë dhënë propozimet e kryeministrit Rama për kandidatët të cilët dolën ditën e shtunë. Sot pati një problematik në një zonë të Partisë Socialiste me një kryetar që u tërhoq, po ndoshta në
Po, në fakt, nga informacionet që unë kam, sa i takon zonës bëhet fjalë për bashkinë e Mirditës, sondazhet brenda Partisë Socialiste nuk kanë qenë shumë të favorshme sa i takon kandidaturës që Partia Socialiste shkon në këto zgjedhje për rikandidimin të Ndrejt Zdedaj, por duket se nuk kanë gjetur një figurë tjetër më të përshtatshme dhe në këto kushte ka shkuar në rikandidim jo vetëm Bashkia e Mirditës, po i gjithë qarkut, pak të ndrejtuesi politik zoti Ulsimania deklaroi se do të kemi një rikandidim të tre bashkive dhe kjo ka tërhequr vëmendjen edhe të degës Partisë Socialiste në Rubik. Po, në Rubik, më fal, në Rubik ku edhe u tëroq kryetari duke thënë zoti Tusha që nuk do të jem më prezant. Shumë interesant do jetë për të parë se cili do të sigurohet të ketë një numër më të madh votash në dy raste, ose tre, po them. Romina Kuko dhe Ilira Ali Mehmeti, Fuga dhe Blushi dhe padyshim interesant do jetë shumë edhe pjesa e Gazmend Paja apo Julian Deda. Gazmend Paja apo Julian Deda. Do jenë këto, do jenë ndoshta interesante, po akoma më e bukur do ishte sikur të gjitha të ishin pjesë e Këshillit Bashkiak për të marrë vendime për kryeqytetin. Po besoj se do jenë të gjithë pasi janë votuar. Po prandaj, prandaj them, do jetë shumë interesante për t'i parë ndoshta me debatet e tyre politike, aq më shumë kur bëhet fjalë për sportistë apo aktor. Faleminderit shumë të dyve. Faleminderit Eksiola, faleminderit shumë Ardit edhe për prezencën në studio dhe të gjitha analizat, emrat edhe detajet, ndoshta jo aq shumë politike, po interesante për t'u dëgjuar. Faleminderit.